Një furgon madhërash përdorej për transportin e 64 emigrantëve të cilët po tentonin të kalonin tranzit përmes Shqipërisë për të arritur në një nga shtetet e Bashkimit Evropian. Shoferi i mjetit Egzoni Sufi, 24 vjeç nga Kosova, ra në prangat e policisë Gjirokastrës me akuzën e transportimit të emigrantëve të palikshëm. Mbrëmjen e SN-s, policia kishte nisur ndjekjen dhe gjatë kontrollit në automjet, gjeti 64 emigrantë nga vendet e treta. Veç 24 vjeçarit që po i transportonte shtetasit e huaj kundrejt pagesës, policia ka shpallur në kërkime të dy bashkëpunëtorët e tij, shtetasit FM 34 vjeç banues në Kosovë dhe EZ 27 vjeç banues në Kukës. Gjatë aksionit policia sekuestroi automjetin dhe një aparat celular si dhe 3400 euro. Policia e Gjirokastrës ka kryer deri tani 14 aksione kundër trafikut të klandestinëve, ndërsa nga shkurti janë vënë në pranga 19 persona. 6 të tjerë janë shpallur në kërkim, si dhe janë gjetur 136 emigrantë të palikshëm.